mos e leju fare që kjo botë të të bëj moral. Këtu ku burrat rrafin gratë, përdhunohen kalamaj dhe na bëjnë sikur s'ndodhte asnjë gjë, në përfshatra bëhet kërdia. Kur gruaja janë drejt nga mëngjesi deri në darkë, burri ja drejt nga mëngjesi deri në darkë dhe në fund i lidh vetëm interesi. Ku bëhen me kuqe, me maç dhe ti nuk e ke idenë se çfarë bëhet. Nëse ka një tren për një botë më të mirë, LBT le të ma bëjnë moralin. Po këta jo. Këta nuk e lejojnë.